Mirë më gjasë përshë në për gjithë që guësit nga unë andikap gjilë, mirë së të në transmitim të drejt për drejt në report televizion mirë së të vini dhe më gjasë sot, si në sotë, në emisioni shtubi ditës dhe ju. Si shumë gjasë dhe së pashku, Deri në orën nëndë uh, spari dhe të kemë si gjithë njemi me titë kërësor të gazetave, për sot do të komunikojmë se të konë temë së ditës, kemi për që diskutojmë për rikëtimin e normalitetit në kuven, do të ndodhë sot i qëka e në seansën që njësë në orën 10. Uh, Kjo ka ndodhër në këmbim të dy komisioneve të apo të një grupit për bashkët për reformat me 84 vota, për të një si vlerësoni si gjikoni dhe qëfar për jështë ndohë sotë dhe lëvizje mjetëve pa tjetër me interes. Mirë, njësë së spari me njërë me pasqyrë në shtypit, do të shohim uh, numër në kësaj të ejnë -të, të e për datën 21 mars të viti 2024. Me ka panorama fokusohem i filimisht dhe në pas në gjithat përdiqmet që kanë mbritur në redeksi. Para lajmërimi, korupcioni e ka një të shmim. Shtetë dhe bashkorat Amerikës uh, thonë që do të ketë të tjerë non grata. Ky është pra zhvillimi kryesor në gazetën Panorama, sa i përket numri të kësaj të e inteje. Në për spak, Ndihmës sekretari Amerikan Todd Robinson para lejmëroj dje se shtete bashkuarën në Amerikës do të shpallin të tjerë zyrtarët korruptuar non grata, pra të padëshiruar. A i shprehet se shëbat do të përdorin të gjitha mjetet si shpallja në ngrata dhe sankcionet e vizave për të siguruar që zyrtarë të rëndësishëm, zyrtarë të nivellit lart, zyrtar të lartë, zyrtarë të lartë të qeveris ta kuptojnë që për akte koruptive ka një të shmim që duhet paguar. Zyrtar e Amerikan foli qartë, FBI është këtu mbështesim bështesim spaku. Në faqën 5 mundëzoni më, më tepër, mirë po, është të temi e shëruar thelbi për mbajtja kryesore e deklaratës zyrtarit Amerikan. E cimë mëtej, për së melimi, grup të përbashkët për reformat basha shfaqet me harku opozitar Euroatlantik. Emrat, grup pune për ligjet që kërkojnë shumiz vota është e bardhit për partin demokratike. Në fotë është gazmen bardhin i komunikim të ditës së djeshme dhe lullëzim basha me disa krytar partishe apo politikan një takim që pati ditën e djeshme për ashtu. Berberi tërhoqi para kesh nga kompanija që e shiti, spak kreu i autoriteti rrugorë shqiptarë, përfitoj miliona lek nga shoqëria dam mesajet i lezoni në brendësi. Të lash një palë syze për shqesh në shënjës të republikon dosjen, si i kanalizoj berberi parate tendrave në kompanin që themeloj vetë. Unë lezoni faqet e dhe nëndë, në foto është kreu i arëshës e vizë berberi arestuar dhe godina e spak. Shpronsimet ndryshon skema e kompensimit përfituesit në katër qytete. Libri i bashkurtit, Serbia, dilemë e saj dhe impaktit tektonik geopolitik që ato shkaktojnë në Balkanë. Dita botrore, Ljubjana, një dashuri slovene, prozë poetike nga Dasareta Mitro hapet dosje e poetës edhe dëshmit për, për ndjekja nga sigurimi që në moshtëre dhe vdekja në vetëmi. Drama e jetës drita të shomos në faqen 13. Dhe së fundi do t'jemi me opinionet e ditës, dy janë shkrimet që pasirojnë faqen e parë. Nga redi shehu mund të zoni, drejtësia dhe barazia si vlera autonome morale. Nga muslim pasha vjen opinioni me titullin, e përsia europiane ekstreme e Greqis dhe trysnia ndaj Shqipërisë. Mirë, të të gjitha zhvillimet nga zedën panorama, përfundua me këtët përdiqme, zhvendosim e njërë pa mbërko me gazetën e radhës, që është gazeta tema. I kemi gazetën tema në këto momente dhe në foton kryesore me gjithse me syzën dhe kapele vështirë të dalohet, por foton kryesore është gjinë gjoni, e kemi në këto mende dhe zhvillimin të plotë në ekran. PD e Berishës në dorë të Gjin Gjonit ish gjyshtari milioner kandidat i rrithemelimit në lejsh. Në fashën 4 mund të lezoni më tepër. Afera Qes Dia. gazetari, ka 4 dëshmi të forte që fundosin i lirë metën, një prejtyre u petë në burg nga vetë kreu i spakut, avokati, një grua të shoj e aferës që e zdia në Kongo, a jo duhet të flasë. Zyrtar i lartë Amerikanë para la imron shpalje non gratat të zyrtarve në Shqipëri. Do të përdorim gjdo mjetë për t'ju vën pas të korruptuar, ose të koruptuarve FBI-a po ndihmon spak. Unë betë fjalë për një, një intervjiz dhe disa deklaratat të Todd Robinson, ndihmës sekretari Amerikanë i shtetit. Kalim në rubrikën dosier, Misteri rëmbimit dhe ekzekutimit të Raif Gorana, pilotit të parë shqiptar në Malë të Zi, nga u dëbëja Jugoslave dhe përse hezitojt edhe sot zbardhja e vrasjes. Në faqe 10-11 mund të lezoni këtë rubrikë është e një dhe hapsirë si gjithmonë. Kalojmë në tjera zhvillimi që jam fokusuar në pjesin e Sibërë në pjesin balore të gëzitës tema dosja non grata në Londër ish zyrtari i shik pritet të dëshmoj në seancën për berishën. Antena brënda familjes, një rubrike për diqme, mulit i vodhi be, uh, beleri rrugicën e shpresës. Pra, mulit i vodhi beleri rrugicën e shpresës. Si shëndron e vërteta e akuzave se Sajmir Kodra kërkoj favore seksuale për një vend pune. Opinionet e ditës nga mero baza më Kta, këta as lekët e avokatëve nuk justifikojnë dot e jo më kullat. Shkrimi radhës vjen nga Muslim Pasha që e pa në fakt edhe në panorama, e përsia europiane ekstreme e Greqis, Tyrsnia ndaj Shqipëris dhe, dhe akuzat për Republikën e Turqisë. Dhe opinioni i fundit nga Frok Çupi, opinioni i fundit për asaj të kongazellës tema në numrin në e kësaj të njëjtë, na morën Donald Trumpin. Këto opinione do kemë si që ti shojmë pa tjetër në, në brëndësi, më më detaj në hapsirën pjesën tjetër të programit. Por nga gazeta tema, kalojmë me gazetën dita. Zhvillim kërësor është një investigim, investigimi dita, vetëm berishën dhe nëndë serbë. Do të shojmë edhe të tira detaj, pra edhe njërë, vetëm berishën dhe nëndë serbë, faksimile, Në gjyqin në Londër, Berisha ka të njëtin përfajsuës ligjor të serbëve që akuzojnë u qëkën për tortura dhe spastrim etnik. Avokati Fergus Randolph meret me qështje trektare, ka vetëm dy raste në karirë që ka bërë përjeshtime. I pari është padia për nëndë serbë të zhdukur gjëtë luftës në Kosovë, i dyti është Berisha, pra vetëm për Berishën dhe për nëndë serbë. Etë si mëtej, Dy denoncime pas 25 vjetës dhe debati as sot nuk më dele keqja nga smimet seksuale, rastet kodra dhe zaharia. Rasti aktores e Glaceno, që akuzon publikisht moderatorin se e kodra, se kërkoj favore seksuale për të apunsuar dhe buje e munguar e një denoncimi të 10 ditve më parë. Rubrika e rejnë gazetën, ditës s'kanon barkodin video dhe audio në quajnë vendi Shqiponjave, por kanë betur më pak se 200. Pra, me të vërtet kemi epitetin vëndi Shqiponjave, por thuhet se kanë betur më pak se 200 Shqiponja do të thotë pra në gjithë teritorin e Republikës së Shqipëris. Zbulojt dokumenti i vitit 1979. Kush është politikani i njohur që spionoj shokon e ngushtë. Faksi publikohet proces verbali i plot dëshmia në hetuesi e politikanit që në ko ishte student për shoku në ngusht të fëmiris. Ka mendime armishësore, po planifikon të aratisët. Mëndë të zonin faqet 16-17 këtë zhvillim për akush është politikani një orë që ka spionuar shokun e ngusht, por në 7-19 datë lindja, fotot e rallat Shemalit, digniteti dhe komunizmi i mundur ose i pamundur, mundur. Shemal stafa, s'il në kohën ton të razuar kumë të fisnik e human për vlera që nuk i takojnë vetëm historisë. Në brëndësi mund të letë zoni hajiti si rast i një fenomenit të gjerë nga slav... Slavoj Zizek flet gazetari, QSD-a, 4 dëshmi që fundosin metën. Rubrika e shëndetit këshillat e doktor Hargjit për gratë pas divorcit. Mirë, ishin në dita zhvillimet edhe për gazetën dita. E rado, së është gazetër shqiptare, këshishëm me një zhvendosemi dhe fokusomi në këtët përdiqme, për të parë materialet që pasirojnë në fashen e parë. Kemi zhvillimin kërësor në ekran në këto mente dhe me të do të vijojmë, Shtetë dhe bashkurat Amerikës, do të vazhdojmë të shpalim non grata zyrtarët e korruptuar. Ndihmës sekretari Amerikan, Todd Robinson, spak ka bërë punë fantastike. FBI, DEA dhe Departamenti Drejtsis janë këtu në Shqipëri. Të gjitha mjëtët që kemi në dispozicion, do t'i vëmë në punë kundër aktorve të korruptuar, Por të shëshruar me një foto këtë zhvillim, është ndihmës sekretari Amerikan Todd Robinson, i cili ka qënë në Shqipëri dhe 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 në edhe një intervjist me këto reagime që në sapo i pamë. Opinionet e ditës nga gjim në shumë, më të ledzoni Shqipni e mira Shqipni sa do të paguash për pushtetin e ti. Nga benandoni Tina, hidhësia e konceptit dhe pushtetokracia në Shqipëri. një tek të enis, një zet të berberi ose rifuti për sëri. Spak zbar dhe së mësë të biznesmenit që fundosën kërion autoritetit rrugor shqiptarë të lash një palë syze për shqesh e vizë berberi, të rhoqë para kesh nga kompania që e shqitin. ish presidenti Bamir Topi në kratë bashës për paktin rama opozit, kaosin në kuvend për një pazar të ri. Projekti dhëndrit të Trump në Sazan, Gazmen Bardi, deklaron për dëja ka më bështedur gjithmon investimet. Opozita kërkon më tepër transparens për investimet Skema drogë me post nga shtetet e bashkuarët Amerikës në Shqipëri arestojt 27 vjeqari shpallet në kërkim bashkëpuntori. Raporti shqiptarët bëhen edhe më të palumtur të parafundit në Europë shqecim kërësor korupcione. Dosir nga fatos Velio Tanush Muleti në 22-shin që Azim Muleti ka shpëtuara mizelin nga ekzekutimi italian dokumentet lista re kadastro legalizimet e e pronarve për tiranën dhe rrethet. Duk e lëmpas edhe gazetën shqiptare, vjojnë për syrën shtypit me gazetën Telegraf. Telegraf është e radhës në këto mende, zhvillimi kërësor ka të bëjë me, me bujësin, një një sektor jetik shumë i rëndësishëm në vënd pa tjedoj, që ka edhe shqecimin e qydetarve edhe në përmjet telefonatave në, në program. Kryo artikullin nga zëdën Telegraf është kyë bujqësia është sektori më i goditur nga vjedhja dhe korupcioni zyrtarë. Analiz nga profesor doktor Lush Susaj, para vitit 1990, bujësia jepte 37-36-37 të pbb pra të prodhimit të brendë shumë bruto, ndërsa sot jep 18-20%. Varëfëria në vendin tonë, sot është më e thellë në zonat rurale, rrëth 50% me lartë se në zonat urbane. Në vendet e rajonit dhe të bashkimit Europian, për 100 euro të adresuara për prodhim bujësor, 75 deli në 80 euro ose 75 deli në 80% a rinë të ekfermeri dhe blektori, ndërsa në Shqipëri të ekfermeri dhe blektori nuk a rinë më shumë se 8 deri në 12%, sepse 88 deri në 92% e fondeve të uaja humbasi në, në zyrat e ministrive, korupcioni dhe mafia e projekteve, ja ka eqër sytë dhe trurin, e kanë rjepur, e kanë gjunzuar dhe kolapsuar të gjithë sistemin e prodhimit bujësor dhe blektoral në Shqipëri. Intervistën e plot mund dhe lezoni në faqet 10-11 pra bujësia sektori më i goditur nga vjedhja dhe korupcioni zyrtarë. Kërë bashkaku Velia i vion masivisht fushata e mbjelljeve në Tiran edhe gjëtë muajt prill, shtojmë gjelbrimin në gjdo të të qytetit. Zëvëndës Krye Ministria Baluku nënshkrua me Bankën Europianet të Investimeve marveshje e hekurudës Vor Hani Hotit, projekti madhori qeverisë. Drejt edlira bode as fikson spitalin e tramës pas pazareve me qirat dhe tenderat edhe emërimet i gëltit si kërnacka të zgardës së korqës. Vjojmë në telegraf, qeveria mbyll alb Control duke harruar 50 miljard lek kredit të taksa paguesve me një projekt li qeveria vendosi të prish pa e kaluar në likuidim kompanin alb Control të cilës dhe i ka dhënë deri më sot 50 miliard lek kredi nga aparatet taksa paguesve. Projekt ligji nuk sëqeron se si këj borsh do të mund të i rikëthejt kredi dhënësve pas ngrirje së logarive nga gjukata e Bruxellet dhe 60 milion euro deri në vitin 2022 i kaluan beketit ku shumë deri në 2024 mund të këtë arritur në 100 milion euro. investimet në ishullin e Sazanit dhe zvërnetës Agim Qiraku, kryetari i shëqatës Labria, Sozani nga një ishulli shkret do të këthet në parajsen e mezdeot, ndaj investimet duen par me pozitivitet, pasit do të punësohen me mira punonjës dhe specialist, jodë nga Vlora dhe Labëria, por nga e gjithë Shqipria sociale, absurdi, Ministria do hargjoj 6.6 milion euro për strategjinë e migracionit, por nuk të regon se sa shqiptarë janë lërguar nga vendi. Raport i mbi 9.000 shqiptarë aplikuan për azil në vidin 2023. E cim më tej, kemi të tjera zhvillime speciale nga Idris Lamajnë, Revista e haruar e viteve 70, rinia shqiptare në mërgim dhe mardhënjet për ishtin tirana të vite, si e filloj Frank Shkreli botimin një kondryshime shtë dukshme politike, kombëtare dhe ndërkombëtare. Miliona zëra në 27 vite, mi është rimadhë që në 27 vite ka gjuar miliona zëra në emisionin koa për të zgjuar dhe mirë më me bashkim hoxën, bi 9.685 dit komunikimi, 4.322 orë biseda dhe 125.000 herë alo bashkim. Mozaik dhe aktualitet, PD dhe PS zyrtalizojnë emrat që do të kenë në komisionet hetimore, ja që farë pritet të ndodhë sot në seancën në kuvend. 126 vjetori traktatit të Shën Stefanit që të soptoj tokat shqiptare, Mojsi Dalipi, Sefedin Braho, Sulmusi, Fludurues nga Gjirokastra mirësi, ja ushimet që, që dëmtojnë trurin dhe zemrën, si të mbrohemi nga infekcioni që rezikojnë jetën dhe roli parazitve. Shkurdimir së fundmi me opinionet e ditës, dy pasjurojnë faqën e partë nga zedës telegraf. Nga Ilirian Luri mund të ledzoni, datë e përmendore së qërqiz topullit. Albert Habazaj shkruan trektarja e vlorës vater e dritës shqiptare. Mirë, përfunduam dhe gazetën Telegraf. Kalejmë këto mene më me njerë me panorama sport, është gazeta fundi që të shojmë për sot dhe do të zhvillimet sportive të kësaj të ejnë të je. Juvja pra Juventus i shënjëstron në Mario Mitajn në loj janë 6 milion euro. E bujshme nga Italia, zonja kërkon mbrojtë të majtë të kombëtares shqiptare, dritori sportiv Gjuntoli do të ndjek në miqësoren kondër kilit. Silvinjo fikson titularët, Shqipria e rinis me herojnët e kualifikimit. Berisha dhe uzun i lënë komtarin për i dëmtimeve, të rajnirës vëndëson vetëm portjerin me Alen Sherin e Egnatjas. Altin Rakli, ish futbolist ish të i shtullmu, si famë shumë i komtarës, deklaron, duhet të luajnë manaj dhe muqi me brojën intervista, kozi një zbulim të tirana, katër shen, nuk e diskutojmë. Me të fjalë pra për portirin e ekipit Bardhe Blu, ishme së fushori sa fetosja viti i vlaznis i merë të dy trofet. Sulmusi Skander ka gjetur bomberin, Franklin, jakalon e dhe balajt. Partizani pazar të kuksi për sulmus krahu ekskluzive, klubi i kuq synon Nigerianin Salami zblot shifra që mund të blej. Berata si tomori në kollaps largot e dhe treneri zio. Në volejbol, derbi dy fisht festojnë vajzët e tiranës dhe djemët e partizanit. Shkurimisht edhe zhvillimet nga futboli Europian. Treta restuar, skandal në federatën spanyole, Iker Kazijas jemi zhytur në më shkeljet e rënda, dridhet Anglia, City dhe Chelsea mund të përjashtohen. Fantazisti nga bastet me klop të këndiri rëfehet Miki. Parëm Henrik Miki Darjan, italiani konte para kalona Lonson për stolin e Bayern të mënihut. Mirë, ishte gjithë shka në panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasurë për ditën e sot me nuri kësaj të ejnë të e për datën 21 mars të vitit 2024.